Shqipëria e veçanërisht Shkodra po kaloi një periudhë të vështirë për shkak të disa situatave të njëpasnjëshme me të cilat po përballemi. Ishte pandemia ajo që jela një goditje të rëndë ekonomisë, duke dëmtuar biznesin dhe tregun e punës, ndërsa aktualisht po përballemi dhe me përmbytjet në disa zona të qarkut. Qindra qytetarë kanë humbur vendin e punës, por ka disa kompani që duket sikur nuk preken nga këto kriza. KSHA dhe operatori i sistemit të transmetimit, KSHA, janë kompani shtetërore që zotërohen nga Ministria e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, të cilat kanë realizuar mbi 15 punësime me paga sa 3 fishi i pagës minimale gjatë muajit janar 2021. Sigurisht ky do të ishte një lajm i mirë sikur çdo gjë të realizohej sipas procedurave, por sipas burimeve tona rezulton vetëm një njoftim për punësim në faqen e tyre për pozicionin specialist në sektorin e përgjegjshmërisë sociale e mjedisore. Duke marrë parasysh që jemi në një periudhë elektorale, cënohet ligji numër 101 i vitit 2020, neni 91, që thotë që flet për ndalimin e përdorimit të burimeve publike në mbështetje të subjekteve zgjellore. Punësimet të këtij lloji ngrejnë ndyshime të forta që këto pozicione pune po përdoren nga individ me influencë për të ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve. Kemi plot të rinj në Shkodër të kualifikuar të cilët rrupaten për të gjetur një vend pune, ndërkohë që disa të tjerë emërohen në pozicione të ndryshme pa arsimin përkatës. I bëj thirrje institucioneve dhe mediave për transparencë në lidhje me procedurat e ndjekura. Nuk mund të lejojmë që ardhmja jonë të tregtohet nga disa individ që qytetin e shohin si çifligun e tyre dhe shkelin mbi institucionet. Koha e pandëshkueshmërisë dhe metodikave të tilla duhet të marrë fund.